que o vassal e o espivo e Erdogan e o presidente de Turquia e de Síria consideraram o Shqiprin si një vend ku mund të urdhëroj hapje dhe mbyllje shkollash, xhamish e të tjerë, ka urdhëruar mbyllje në një kolegji me parametrat më të mirë dhe një histori 26 vjeçare në Shqipëri, kolegjit Mehmet Akif. Në traditën e tij përverse morale, që është gënjeshtra, Edi Rama u tha shqiptarve se shkaku i mbylljes ishte se miku i tij me avionin e cilit u thon e ka si taksi, ka bler godinën. E dënoi me forcën më të madhe këtë vendim absolutisht antidemokratik dhe antishqiptar të një njeriu. Unë e kam lehtë të them këtu të kapur nga Sinani Drizi. Por jo, Sinani Drizi është vetëm një pion në këtë skenar të turpshëm që s'ndodh në asnjë vend. Ndodh vetëm në rubrikën e mafjes të Edi Ramës.